Një aksident automobilistik ka ndodhur në afërsi të portit të Durrësit mëngjesin e sotëm, por për fat mirë pa pasoja në njerëz. Përplasja mes dy mjeteve ndodhi në aksin rrugor 31 Marsi dhe ka shkaktuar trafik të rënduar mëngjesin e kësaj të enteje. Nga përplasja fatmirësisht janë shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërkohë që është dashur ndërhyrja e policisë rrugore që të normalizohet trafiku në një nga akset yrse dhe dalse të qytetit të Durrësit. Më pas, grupi hetimor mbriti në vendin e ngjarjes dhe nisi nga puna për zbardhjen e plot të rrethanave të këtij aksidenti.